Gjë vetëm noto për pa i pa vetë dishën. Shikojmë pastaj mbas sa kohësh këtë një anije na merë dhe na nxjerrë në Brindisi aty ku na sistemua në një gazer të quajtur Garafa, ku ishin dhe disa emigrantë të më pashëm. Ishte një burg, ishte një burg më përpara. Dhe na vendosën, na ngatruan bashkë me ata që se më një herë pas i doli lajmi që u krye masakra, gjithë shtypi botës, gjithë ekspertë ndërkombëtar janë vështullu në Brindisi dhe kanë ardhur aty për patur kontakt me ne, si ishte puna. Po këta bën këtë, italianët na përzien me këta që ta letësonin ose ta humbisin ose si të tuash. Mos të mbanin atë përgjegjësinë, tamam, siç duhet mbajnë për një masakër të kryer në der. Zoti Xhavara. Pas kësaj ne pasaj. Po. Yes. Jo, ndjesin u ndërprerë, po thjesht duhet ju pyes drejt për drejt, ju kë bëni fajtor? Ku drejt kujt e ngrini gishtin e akuzës? Ka akuzoni ju për këtë tragjedi? Fregata Sibila, ajo dihet. Komplet, më fal, do dhe emra konkret. Kryeministri italian Romano Prodi. I pari, e ka kryer qëllimisht, ne kemi fakte, kemi dokumenta, që ai e ka kryer qëllimisht për t'ia fatoruar dikujt tjetër. Nuk e kalon dot ai masakrën, që ai zgjall tash, ai duhet arrestohet. Është personi kyç numër 1. Dhe është gjithë rrjeti pastaj çka ka urdhëruar ata organizatorët që ishin si thua ata drejtuesit e kapitenerisë të Tarantos të Barit. Ta ishin ushtarë, ta ishin zbatus, urdhëri, e përton, po aji është kryesori, aji e ka organizuar masakrën. Pasi jeshtë, ka firmosë disa letra, duke di, ju i mund t'a dini shumë mirë. Dhe qëllimi saj ishte për t'ja faturuar dikuj tjetër, se si mund të vrasësh njerës në det pa pasur asë një arsye, ne nuk shkelim asë centimetër të teritorit të tyre italian, të teritorit italian.